13 vite burg është verdikti i gjukatës së lushnjës për skandalin e punësimeve në drejtorinë arsimore në këtë qytet. 9 vite është dënuar ish drejtoresha Liza Tabaku dhe me 3 vite burg është dënuar djali i saj John Luko Tabaku, i cili sipas prokurorisë kryen te rolin e sekserit duke marr paratë për çdo punësim. Një dënim i ulët është dhënë për Iger Zeneli, i cili rezulton që të ketë konsumuar veprën penale ushtrimi i ndikimit të palishëm tek personat që ushtrojnë funksione publike. Tre të dënuarit pritet vetëm të përlogarisin a fatet e para burgimit me këtë vendim, pasi ndaj tyre s'ka ndryshuar azjë, pasi edhe më para ta ishi në burg pas arestimi disa muaj më par. Liza Tabaku, së bashku me djalin e saj, u prangosën në 22 nëntor të 2014-ës, ku prokuroria nisi e timet, pas materialit referu të krimit ekonomik të policisë të qarkut fjerë, dërsa si provë materiale, parat që shini në pamje, me styre valut dhe lek shqiptare, u sekuestruan tabaku dhe djalit të saj, Ku një sasi prej 2000 euro u tentua të hidhej në tualetet e policisë së Lushnjës nga ish drejtore e shajarësimit.